Mëngjesi, mëngjes të gjithëve, një javë sa më të mbarë, jemi në një javë të re, një javë të fundit, të cila mbyll edhe korrikun, do ta mbyllim bashkë, ne fillojmë pushimet e gushtit. Do ikesh, a? Do iki. Uniki me datë 3 gusht dhe kthehe me datë 20 gusht, ndërkohë që ju do të jeni në shoqërinë e Besit deri atëherë, edhe mos u largoni sepse ditë e re nuk mbyllet deri me 1 shtator. Më pas, ore le të hedhi bomba në Iran Trumpi se kjo dolën të kërë. Më pas do të gjemi me 15. Mirë, jam zgjuar në orën 4 mëngjesit, por kjo nuk më ndaloj që t'i them gjithë shqiptarëve mirë mëngjes, mirë se erdhët. Se më zgjuar në 4? Më hëngër, më shkonjat. Të bash, s'ka gjemë të bezdisë. Të betojmë, jo, unë kam një problem, sa herë ma më shkonjë, unë qojmë t'a vrasë. Dhe më del gjumi pasaj. Jam e sinqertë. U zgjova për të vrarë më shkonjën nuk e vrava. Dhe nuk fjeti më. Dhe kur fjeta unë, razilja. Qatë nërë. Është shumë histori bjonde e, por është e vërtetë, më kam qapë. E të mërshme. Mirë, të dashë shqiptarë mirë se erdhët, edhe uroj që të keni kaluar një fundjavë të mbarë, sigurisht që do t'jemi bashkë edhe dy javë, bashkë me mua dhe me Besi nga e hëna në të premte, ndërkohë që në datën 3 gusht në mund të lançojmë edhe pak më vonë, por në datën 3 gusht do t'jene në shoqërinë e Besit deri në datën. Jo në 3, me datë 6, se deri me 3 mi bashkë. Pa, më falë. 6, deri në 7-10 jemi bashkë. Jo 6, 4, 5, ja, pa. Oke, do t'a lançojmë më vonë, ishte ideja, dhe... Dhe kohë që do t'jeve me tëftuar me horoskopin sot dhe gjithë shka tjetër. Mendojt thuhet, dhe nuk e di tjetër përveç këtyre dy alternativave, që do t'jetë një javë me shim. Në fakt, ku ai keqe po vjet re ditën e sot më, që është vendur gëgja, me gjitha të më duket dhe mendoj që sinoptikanët duhet t'japin dorëheqen, se ka ca kohë, që tjetër gjë thonë e tjetër gjë bën moti, duket si kur nuk e parashikoj më dot as motin, sepse është bërë gjëja i parë që ndryshëm, të vjetër thonë është bërë moti si që janë bërë njerëzit. Shumë e thellë, s'ka lidhje. Më mirë të vrasim më shkojnë në 4 në gjësit, ha? Qim sa i filozofie e këtë. Okej. Nëse kjo nuk ishte një verë, do me thëme pak fjallë, këshu. Jo, po ta vëshëre, ka disa kohë që stina e verës, ka disa vite, që stina e verës zjatë shiu dheri nga qërshori, nga fundi qërshorit, kësa herë akoma më kesh dheri nga korriku, por dhe zjatë i ngroti dheri nga nëntori, po ta vëshëre, nuk ka të ftohtë, për shumbull, si që ndodhë që një herë një kohë që në shtator, fund shtatorit, ka që ngoxha fresk. Pra, kemi një verë të zgjatur, si në duke që kur po zënë vëndin e njëra tjetërës dhe po ndrojnë. Mirë, një sekundë shumë bukur aty që ndrojmë, regulojmë pa këto dhe këthejemi këshu dhe shkojmë të kartisit ditës. Mjaftojmë që ju të shkarkoni aplikacionin Ora News në smartfonin tuaj gjithashtu në 96.7 MHz një super përshëndetje për miqtë e radios apo edhe në digital në përmjet ekranit ose në Facebook Ora News. Si bëllë pra të kafen ishte pyte e në radhë, se di pse sot për mungon ka kafja në të vëllin. Sot për mungon kafja dhe sot që duhej, nuk është kafja. Dhe do shkojmë të lidhemi me të sfidojmë Baçin, a i vjen gjithmonë me ca tituj gazeta që nuk e di ku i pijem pikërisht atit, por mbi të gjitha të lexosh dhe mos kuptosh asgjë është thelbi, dhe qështja, më ka dërguar një video, një super video Zogu, ishte Zogu në Shëngjin me Zogu dhe grupi ti Gaçëm, dhe ishte në sfond kënga Princess Diana, pasa bukur kanë kënduar të gjithë. Ja, shkëm një që këtë sfidojmë Baçin. Alo, mirë mëngjes, mirë, happy birthday, rikidikitak-tak, rikidikitak-tak, happy birthday, rikidikitak-tak. Gëzuar, rikidikitak-tak, Besi e kalojnë pak dhe thonë, unë përndaj nuk e zgjata, se me thonë drejtë dhe e kësha bërë, thonë që një ditë parë dhe një ditë pas është ters. Jo, s'ka, digjo zemrën tate, si pas plakave dhe vjetra,
Digjo të të sqerojmë tashi, son me plakat e vjetra jam shumë i lidhur. Po, e dim. Digjo këtu tashi. Pa. Pra, s'ka lidhje. Pra, ditë lidhja nuk kurohet për para. Por, deri në 3-4 ditë, ka pasur një gruaja vjetër gjetë rrafmet ka një vit që ka vdekë lagja jon, ditëlindja urohet dhe festohet. Po pra fiks shumë. Unë e di që nuk urohet më një. Që zogu do vishit ta japa të kafen? Të premten kis apo sot? Të premten e... do flasim. Pra, i urojmë ditëlindje. Sot, sot. Atit. Që është një djalë aq i. Okej, qëndro aty. Pra, i urojmë. Shkojmë te Baçi, shkojmë te Baçi. O Besi. Ishte duke me të Besi. Asi gjë, pa panik, ishte thjesht duke me të nga kjo stoli. Okay. O jetë akzuar i hero, bëvsh dhe 100 vjetë, qatë doj zemra, punë e pare, ma e mua ma kjatë. Po me druka ma herë. Në. Gëzuar njerë, gëzuar. Gëzuar, shumë falim dhejtë. O zoga. Shumë falim dhejtë. O zoga. Papu që. Po ku ishe më zoga shto? E kam di e gëbir, maj edhe u vukënga, maj princes, daj edhe kjo Mr. Koko shëq, o, biba tha, kënga Dajanës, më tha mu, tha, saj tha gocës që punon ti, po e thash edhe në trakstore, gjithu ke për ti, pa prita shjuni trashi, ke parasy se nuk dija ta ruja saj opcioni, tha kjo, që i ka vetë mu hapka 2-3 herë, edhe nuk ku ashu nuk u ruka, kupton Ermisi? Po jo më zimër ti Instagram e, o dhe në store ti. Osho, nuk e ka e. Osho, dhe gjo këtu, une... A e vetëm në fillim opcionin do me e rujta për jo, pas taj? Po nuk e dija, a kupton unë i trashi, se qo va që. E disa buku kishin dalë të katër. E, yje! Dajana, edhe doja atë video ta kisha, më zoga. E, po, dhe gjo të, unë i trashi, nuk a kupton, sepse unë e kisha quar kur thanë këto ta shik, grupi Lemeria, që kjo të hapet vetëm një herë, dy herë. A, grupi Lemeria, e. Ajo koko, shumë koko, vla. Ash, e, dhe gjë, ajo është nga femrat më të ndi, unë juftoj që të bëjë një pjesë që të ndi që një mister. Shri lëmi që ka tani. O zoga, një supermodele seksi. Nërë reklamën aty. E, puu, nësë, okej, shkëm të Gazeta Panorama, pa humbur kohë, do të shkëm me një herë, emrat që përfitojnë, thot faturat e kompestimit, listat shtesë. Po nuk mleta uroja Besin pra. E urojnë pas taj, mi kemi kohë sa du të eqim qafe, këto 2-3 minuta. Zja s'ka shumë dit lindja. Ba, ba, 3-4 dit mrapa. Zja s'ka shumë dit lindja. Pa, pa marru në shoka. Ka pasë një duhe vjetër të ne. Unë e ti që kurrohet, aty nuk e ke. Duke qënë se e festova njerë në Egjipt, erdha këtu për ta bërë për erë të dytë me njerëzit që kisha këtu, dhe të betojmë dhe anë me vërte nuk më ka nëtë smirë me lekët. Së di. A fiksoj fare të të. Së di fare. Jepi zoga, lezurë, 2-3 titullit. Gazeta Panorama, buqi. Hajde zoga, hajde. Pra, flet eksperti, regullat e reja për patentat, presje, do të ndryshoj testimi teorik. Mos arro, mos lër presje pa lezuar, rë? Normal, në faqen 5 në gazetën Panorama Dashnia Vjetër, pra i kam bush syt me lotë. Ndërko, Ministri Gjerman, konsensus për çështjet e integrimit. Ja filma pune se ku qajmë në normal. Ndërko, ty lotë dajnë vetëm nga dhimbja. Ndërko, ditari i Fasli Halitit, reagon vajza e ish kreut të shkrimtarve të lushnjës, pra. Do të shkojmë në lushnje në faqen 14, pra. Me që ke ditë linjen për të mbushën. Zoga, pas ta shut do sot? Si? Pas ta shut do sot? Apo të lumë? Nga të të lumat e shishme. Pra, dhe të shkojmë të Albanian Free Press në gazetën Albanian Free Press. Ua, pas kemi një gazetë të re. Të re, sot, pa tjetër. Ndërko dashnia, opinion, deklarata e Trumpit dhe plani Bajramës është një shkim nga Eduard Zaloshnja në faqen 5 në gazetën Albanian Free Press. Ndërko dashnia, opinion, deklarata e Trumpit dhe plani Bajramës është një shkim nga Eduard Zaloshnja në faqen 5 në gazetën Albanian Free Press. Ndërko asa të së në dunë ma. Ne panë vajsi sa shumë gjithë e cilin nga ne një njeri mirë, ka një ëngjëll të mirë si për kokë. Jo, e vërtet zogu, ne panë vajsi sa shumë, bëjmë a shumë dhe jemi a shumë si për fundim. Ne dhe gjithë e cilin kemi... Në fund fare të gjitha saj, jemi ta a shumë. A të shkojmë pak të lajmet urbane, biri? Okej, mirë.
Okay. Sepse e di pse të gjithë shqiptarët janë shumë të interesuar, duke qenë se ti je më i ndjekuri dhe më i kërkuar i zogu në Shqipëri, Ballkan, Europë. Më ndaloi dhe kryeministri Malazez, pëta ku është zogu. Bravo, të gjithë zoga duan të di si e ki kaluar ti fundjavën, pra përgatitu, rregullo dhe recipetat dhe kthehemi te lajmet urbane. Happy birthday, Riki! Riki, Riki, Dakta! Pra gëzuar dhe njëro besti dhe në qimë pra mberat lu! Vendosim një që happy birthday! Edhe një që ndu le motrës. Edhe të plëcov shë gjitha të besti dhe në qimë? Vendosim një që happy birthday! Po, da këtë se ju shpejt, shpejt happy birthday, ta këtë se. Gjitha tani që të japëm në gjusë tja, pasi gjusë tja. Gjusë tja s'dua si gjo. S'du unë gjo në 50 euro. Po pse e prisgoj, unë të bula dhe kësë. O zok. Edhe 100, edhe 100 nga lartë. Ua, ua, po se kishë marrë për ty, atë e ka... E sigur, e sigur. Jo, së është... Reklab. Së është e vërtet, ishte posaçërisht. Jo, së është posaçërisht. E ka me video. Ua, mirë, e një kotë. Mirë, zoga, ka paruk... Zoga, kape tani mikrofonin. Si, si... Zoga, besim. Që është? A, mesaj që rriqe vutë, valim dhe. Ha, zogu lodhe. Ke fillu nuk mbanë më, o zogu. Ta shi ki kujdes, duhet mbanë, zogu, se je duke na i qëndimat në Bosnje. Qa kje, mërë? Ja se, dhjo se si i bje karitimit. O, Zoga, pra ti ishe në shëngjin me qunin e tezës dhe dy vajza super seksi të momentit të cilat janë punëtore të shfar ishe syria, vëndora dhe gjithë ka djetë. Pra, ato vajza punëtore që të nderojnë vinë nga Tepelena dhe janë vajza me qëllim në... Kua këtë diti? Nga Tepelena? Kua diti që ke maestra unë s'pas kam njoftë? Nga që ato janë më punëtore të kryesisht. Jo, nuk e kisha nga ato. Dëgjo zemrën tate. E kisha nga që ma the tjerën e kaluar, më zoga. E the vetë. Po, ne në fakt ishim pra me partneret tona për të pushuar në fakt të fundjavë në bregjetet ndryshme. Me partneret tuaja. Po, po, kyve djali i tezës së ti. Që nga Vlora, që nga Vlora. Që nga Vlora, që nga Vlora. Ai djali i tezës vazhdo tjetë 20 vjetë. Kush është partneria jote? Kush është? Kush është partneria jote? Mr. Koko, normal, është partneria re. Jo, jo, Mr. Koko ishte i quni teze se e pashu në një foto. Jo, po kemi ndryshu sa për foto, ato ishin filmat e puna, sa kuptan? E, po më vërtet ti e ka që aftë që Mr. Koko knashet me ty? Unë jam shumë, dhe gjo zemrën tate. Se ti lodhe shme i përcime, jo për që... Me thënë të vërtetë, në krevat jam një të meri vërtet. Si e për shumë, qa bëndin krevat? Kush më ka provuar, gjithmon më ka kërkuar. Oke, qa bëndin e krevat për shumë? Këthe e shpinën? Po, ta që atë duhet të thënë, atë gjë, e thënë ato që mua më kanë provuar. Unë them që të largohemi nga krevatit dhe të pyesim zogur se si e kaloj fundja. Në favorizimin e lëvizjeve të trupit gjatë aktit. Mbi të gjitha të ndimon në hapje, zog. Dhe kjo është kryesor. Pra, motoja ime, motoja ime është kërce shërbe. Pra, si o dritë, si një vajzë në fakt, do të shkëm diku të Vision Plus, si diku aty afer në atë zonë, një gocë, ishte një lokal. Ishte një lokal, po, ke vizioni, ke Don Bosco, tu ishte një lokal, puqi. Po, mos bërë kja palekore, mos bërë ato e ndërrojnë të kena ti. Ore, ke vizioni, saj trash që është kjo, po qa reklama është kjo me i tonë, po them ke zona vizion, o i trash. O, dhe gjë pak, o debil. Nuk e kape, nuk i më, njim, njim. O, je shumë i trash. O, grupi Lemeria, ose Legenia, dhe gjë pak. Nuk thuet, sepse zona ka emrin Don Bosco, por për katunarin që vjen edhe si ti rrugët i bin shkurët, e kopta,
Selvia, Gjona, kështu e pra, këtë presim e ime. Pra, dëgjota shiktu, o shoqe pa një një viti, një shoqe ime mori një lokal me qera aty të jeta. Ma ke thëm pra zogu që shërben të duke kërcy. Bravo, mori një gotë një fshatra. Kam i dipek që ka memorje zogu, duhet ta kisha këtë memorje ma faqë kurte se mund të arroja dhe gjerat e mira që më kanë bërë dhe gjerat e këshia. Kjo ta shi drit, djevi mori një gotë një fshatra të dursit, kjo ka pas kërcy natën, kuptone e mështi? Pa. E ta shi, filloj aty pun kjo kamariere. Kjo ka pas kërcy natën, o zok, po gjithë grupi jo, mu nuk pres një profesion tjetër, o zok. Nuk jetojnë ditën. Ja, si vampiri ma aprojsh. Edhe filloj pun kjo goca ati, e, priti ta shi, ne morëm për ta ngrit punën, a këm tonë. Aso kuar edhe unë punëra menager atje. Po, sa shoqëroja pronaren, më kupton, dilin për dy bashkë me makinë. Gjithmonë në Shqipëri këto grupet e gatshme të femrave e kanë nga i menager zog. Një shoqërues është, sepse edhe vetëm nuk rrihet. Sa mbaroi para një vit e gjysmë, mbaroi ona atë direkt al, as gjum nuk flisë më merrte kjo. O zemër ku je, hajt, rria me këtë gjithë ditën, më kupton? Më jepte kjo një 2-300 mijë lekë, po bëre çave, shkonte rroga mirë, a kupton? Te 5-600 lekë i e qadhës. E që theti më trajime që sta asgjë, pra. Ne ta shi, e morëm këtë. Isha të të pritë, pa o zëgë. Ashtu, ne ta shi unisëm për më mirë, e shkon të kjo të klientela, ishi në lëqunat, a këpton që të këtë, si jeni mirë, qa do, pi, ni. E, me e fort, a këtë kam bajti jetë avakane, makjata me këtë, se kjo, makjato. Dishtë mësu natën o jeta, o jeta, një njeri që punon natën, nuk mësoj do ditën. E, kuptoj, normal, normal, dojë adhe jemi grupit konti Dracula që e trëm të drita. Po që janë instiktet e punës të realisht, më kupton Hermesin, janë taj gjëra që ashu. Pra, një pashëmbu, unë jam suar, unë jam i hershëm, sepse unë qëmë shpejt, nuk e kam problem. Je i hershëm të kjo mua bedo, me tëmë. Jam i hershëm, do të thot që qësh herët. Hershëm dhe vetë një vjetër në këtë profesion, zogu. Dhe gjënë, një rrugë e dy punë, do flasim. Ndërko shumë njërës janë suar dhe preferojnë që të punojnë në natën ndërko. Në kupton? Po, të kupton. Pra të flenë gjumë gjithë ditën, të qajnë orën 3-4, të lajnë sytë. I, se o zishtë i fute durët të dhëmbët në këto momente. I fute i qikë të gojë, s'kështë. Pra nga... Shishtë vazhdo nga koma, ajo, gjërë shumë. Pra nga goja, kalojmë të... Kalojmë të pjesat të kunojmë. Pa. E, ti shkon plash në i herë, se që ke zbardë më shumë, se sa që ke në zi. E, po nuk kam dalë më jetë, kam e vetëm hije. Zotë, na falë të zdojtë përmëndim, o zogë, mos u gjvish, se sin që ishë më kujton në Auschwitzin. Kush e di? Auschwitzin. Shëndoshe të Robin në një. O jetë jo jam shëndosh mirë, e shikon e kam marrë vete. E ka nga puna, mi zemë është lodhë. Jo, nuk jam lodhë farë, se vetë qef kam bë. E pra, po dhe qefi... Pra, si ka qënë fundjava, zogu, me Mr. Choco, Coco, Moco dhe Toco. E lam pra tek fundjava që lam pas. Në fakt, ku që fundjava ka qënë vërtet shumë premtue, se që është e vërtet, ato gjithë njerëzit kanë shpërthyer në destinacionet të ndryshme, në bregdete, Shëngjini, Velipoja, por edhe jugu ka qenë një destinacione fantastike, apo jo mbajnë flamurin blu për detin e pastër. Kemi patur probleme në fakt edhe tek ura e Baçallëkut në Shkodër, do të shkojmë atje në fakt tek kjo ur e Baçallëkut ku ka pas një trafik që kanë pa vetëm si o gruje bir, Dajana, Shabani, Deda nuk e keni iden se çfarë ka ndodhur atje domethënë. Çfarë ka ndodhur? Një trafik e ma shumë e forta, kishin dalë policat që a shua, kupton. Si e si për të kref në gjopë, për të venë në gjopë, a kupton. Një rrugë e dy punë. E që, po mirë mi gote, si nuk pash një police femër andej. Po në që do mërë. Sepse këtu shef shumë police bionde. Po normal, përse tu jemi, gjitho gjë përsu e faqës. Për të par një police femër. Po, e kupton, e kupton. Gjitho gjë përsu e faqë, o Ermës. A? Gjitho gjë përsu e faqë. Shiko, më mirë syri se Sanami, këtë s'kam thëmë. Nuk shef njëria, ne ta ujku. Më mirë syri se Sanami. Dhe më pas ishte eftuar këngëtarja Mimoza Shkoda për të performuar diku. Performoj diku në zonë. Po ju qatë për të tje? Bëjmë gati bolinati, direkt të një. Ishte eftuar special. Po, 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 ishte Mimoza Shkoda. Po qa këtë seven skendi? Zogo, të lutem. Unë kam qënë për qef një një orsh, me thënë të vërtet. Mi lëkto hyrjet klishe, zog.
as lek për hyrje, prit, selam ke hyrje, as lek për hyrje nuk pagujta. Me këtë fundjavë të nxet zogu, kujt ja fale zemrën dhe trupin. As kujt nuk ja, a, po, po, po. Kujt se mundja jo të zogu, si as kujt, a ishte me cokon kohë. Se ja ve shakot, ja ve harova o shpirti, nga që them po, po, kot, jo, jo, kot, a kupton. Dhe nuk ka shu, instiktive më ka... Që ta kujtova unë këtë koko se për pak e harova. O puqi, po pra me koko harova puqi, më kupto drejt skali. E, me koko pra, unë thash me koko. Po, po, me Coco Chanel, pa tjetër që është e vërtet. A, e ka dhe Chanel ajo, pas Coco. Ashtë emri artit, me thëmë. Aha, pas ka Coco Chanel. Emri pra, vërtet. Pra, një vajz me emri Coco Chanel, nga Tepe Lena. Ikim, Lucy, ikim, një sekund, po. Po, shkon, shkon Chanel i dhande. Digjo, po boli nati, nuk do e vendosim për zogun tim, puqi pas, im është a i. Pas taj direk se kemi kohë, thot, mirë. Me gjitha të zog, ti bo, do që mos qaj, ti do lidhesh sërish zog, se flasim për se martisa jote. Me dashëri apo me shkesi. Që si e bëjnë kështë nga sikleti, se do t'i ki. Publicitet. Kemi si së bashku, ndërkohë që në këtë gjysëm rrash të dytë, dita e re, në Ora News, neve për gjithat atë cilën ndjekin në këto momente dhe që së shpejti duhet bëjnë zjedhje në tyre përsa i përket universitetit, pasi me datë 3-10 do të hapen aplikimet online nga Ministria Arsimit, ju do të zjedhni 10 nga universitetet tuaja të preferuara. Unë mendoj që ju, pa tjetër, në këto momente që ne përflasim, të shikoni me kujdes të bëni zgjedhjen më të mirë për momentin në tregun e, po them, universiteteve private, për universitetin mesdhetar. Pse? Sepse unë mendoj po ashtu, sikur neve jemi seruar në program, do të keni një marrëdhënie të shkëlqyer midis jush dhe pedagogëve, midis jush dhe vetë universitetit, midis administratës, dhe çdo gjë është në dispozicionin e kujdo i cili sot dhe nesër do të shkëlqejë dhe do të ketë një të ardhme jashtëzakonisht shumë mirë. 29 deg, për më shumë informohuni në çdo moment, mund të paraqiteni pranë universitetit dhe keni një takim me një nga personat të cilët mund t'ju këshillojnë po ashtu për karrierën tuaj. Mund t'ju këshillojnë se cilin nga universitetet në varësi të pikëve dhe të aftësive tuaja personale do të ishte më i vlefshëm për ju, pra cili diplomë do të ishte më e vlefshme. Ne ju ftojmë, mënyrat e kontaktit i keni po ashtu edhe në ekran, mundet të telefononi, të lini një takim dhe patjetër të zgjidhni degën tuaj preferuar në Universitetin Mesdhetar. Po ashtu. Faleminderit Universitetit Mesdhetar, po ashtu kemi edhe Segafredon, kafja më e mirë në Treg, e cila na zgjon çdo mëngjes shumë mirë, edhe sigurisht është një kafe me një shije dhe një aromë të pakrahasueshme. Zgjidh kafen Segafredo, bëj për vete edhe ekspresin që mund ta kesh në shtëpinë apo zyren apo kudo ku ti punon edhe jeton së bashku me kapsulat të cilat përdoren kafe dhe të gjitha llojet e kafes, macchiato, cappuccino e të tjerë apo edhe çaj edhe ujë. Lidhemi më njëherë me Zogun e do të flasim pikërisht për martesat me dashuri dhe shkesi Zogu. Pra, të martohesh duke bërë dy pare llogari apo dëgjo zemrën është ideja? Dëgjo këtu. Dashuria pa para bësh mik me fukara. Bra, shumë e bukur. Jo, shumë bukur, bravo. U veqik, e o Jurgen, veqik, hal me bur, hal pa bur, valbona halili ta këtësej një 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 minut, dy minuta. Ti këtën që do burrat, jemi më mirë këshu. Lërë, shiko, burrat duen fakt shpirti him. O Jurgen, veqik, edhe unë e dua ta regulloj në i poqë, kënë prishit lavamani. Dhe gjo, burri është burr shpirti, mjafton që të punoj, mjafton që të cili lekët. Një sekund, një sekund, do më thënë ti e burri në këtë rast, se ti dhe për punë. Pa ti që janë burë normal. Jo, jo, shiko, mu se trash zërin që co, zoga. Normal! O, zoga, një sekund, ti e a i që punon dhe shon lek, apo jo, në familje. Po normal, ti do të shon lek e do ja, pa tjetër. Se qipi paguat, ti gjok të... A i është burë normal e zogu. Pa tjetër. Por zogu, duke që thell një gjinie pa përcaktuar në bështet gratë. Që fillon kënga piraki, e me ndoj për ty. Këngë dhe Hermesit. Fix. Të ndonani. Ajde, ajde. Me do t'li... A, a. Vendosim pak Gilin dhe Enis Patoku. Me pas mu... Se Enis një me dhimbje fundjavë, nuk e kuptoj. Ashtë kënge bukur. Ajo, është kënge bukur. Po nisë mi me shoqe biq. Dëjavën a të që janë Zoga, zoga, sot është zgjidhja jetës. Zgjidhja jetës të ndëse zgjidhja ka tjetër kuptim. Pra ti zgjedh
Kalashin dhe Jessica ndoj me Shoqe Beach apo Gili dhe Enis Patokut? Do t'ali puçimi e ti në dorën tënde. Sigurisht dhe të zgjedh Kalashin dhe Jessica ndoj Shoqe Beach. Bëjmë gati Shoqe Beach. Hajde do kërcet ju në për shpia, mirë. Po, unë nuk para e vendos këtë zogu, po do t'a bëj që se ti performon. Ta mam si të këpuna. Pa, jo kot, jo këshu të lujtë. Jo këshu kot. E pe si thot kalashi zoga, zoga, kë po shanë dërdham, thot? Po, majtë. E pra, për të këthimi në vëndin. Këthimi në vëndin ku a i ullet është fantastik. Mirë, më ka i ku plani nga zoga, o, më këthini zogën që më keni marta. Këto jeta, ha më jeta. Ha jeta, jepi jeta. Do t'jemi me horoskopi në fakt, nga dashi deri të këpëshorja, se më pas a i ka gjithmonë ca të shregullime hormonale të cilat bëjnë që të nga toj dhe shenjë. Dhe t'i bashkoj të gjitha bashk, u jorë shigjetarë, britsjap dhe peshit në një vënd. A i është zogu. A i është në gjala, a i është i pakapshmi më i miri dhe njeri ju me shumë asistent dhe shofer, a i është prevepra botërore që mund të bëj lushnja bashkë me Gjirokastrën. Po, zoga! A, mama! Nga puna, e, po më punë me shapka dhe dhe... O, zoga! Ja kam vëtë gjithë refleks të puna. Me taka të njona, ja bënd të njona. Taka të barë, e jo, erë me si sekundë, pëse nuk vesh taka? Taka? Po. Apo tanga, the? Të dyja. Të dyja. Dëgjo, në fakt, tangat ka shumë quna, për kryesisht balerina të veshin. A, dhe ti me që e balerina, kuptaj. O, zoga, ti ke thënë zog, ke lançuar më përpara, që ti ke shumë një djalë shumë i aftë në balet. Pra ndaj ti dhe nëse, delë me taka, nuk ndodhë asë një që të keqe. Po kam veshur unë zemën ku kërceja normalisht me taka dilja, që je pja shfaqet. Po ja pra dhe këtu po kërcen, pra... Super hitin, Kalashi dhe Jessica, që është një super hit, është një këngë me vlerë ambi gjitha dhe që përcjel, ka një moral, ka një famën. Gocat kanë tregua aktualit, pra, Jessi thot, kur të thush emrin tim, fama mbohet me ma, pra, për gjitha to që në shajnë ne, fama jo në rritet, bëhet me ma. Jo, mund ka ngell gjithmon të ka jo, këpëshan, thot, bëj se la motër state. Ti motër state, ajo e ka bërë për dika, në faktë është e vërtetë, se ku shprejet të pëlqen nga kënga. Me gjitha të, shiko, Jessi kanë gjithë një klip të tërë, akoma të dua, akoma një kujtim për kohët tona. O Dajan, o Dri Dili, ta digjosha të këmë betë mishin. Ti nuk po më shetë, po mua sytë një janë bushur me lotë. I ke sytë me apra, ah, dashni, e vjetër, mi kemë bushur sytë me lotë. Pra, poni e ka bëgë të këngën, sepse ka parë në rukë të... Unë e qaj, besi, ti e di. Buqi, pra dashnia vjetër thot në i kam bush syt me lot. Pra, subjekt i këngës. Të lutem, zog, nëse ti e thua dhe një herë, zog, unë qaj, zog, jam e ndjeshme ndaj këtyre këngëve, jam e ndjeshme sinqerisht. Ne të dy jemi qyqë, aty sigur të të ketë pje u Luqi, se s'ka mundësi. Një soj si tezja Luqi e durësit. E, po Luqi, kur e boni këtë qune funit, a shim pleqni? O Luqi, si kur e ke pjell ti Dajanën zemë. Jo, disa i njana, po jo. Jo, mua më ka pjell vetëm nusja e Dajës Goni. Ska si Gonja haroje. Pra, mua më ka pjell Daja ytë me Gonin. Më kupton? Qa qifti Daja dhe Goni? Mami, babi, beni, qeni, po. Dhe gjo këtu, në faktin gjanë shumë për nga o shpirti, për nga prek shmëria, për nga me teze Luqin e Durësit. Ajo është pak e shkurtër. Nga ndjeshmëria që kam. Ajo vjen pak e shkurtër dhe pak të polake dhe disa për shtatin ju të dyja? Me vërte? Për zotin, e, dhe gjo zë... Dhe disa në gjanë, e ke vërre të pisa ftyrës të dhe molë, zot? Do të qoj unë Luqin paset, ashtë, o, drit, ti në gjanë shumë... Ishte Luqin mi para jave? Jo, jo, ishte tjetër aja. Që kush ishte ajo? Ja, ja, a ishte... Ja, ja, o shok, Luqi është e durë, si të vjenë rrë. Po, ajo, kush ishte ajo? Ajo është Monda. Monda, që ke Mondën? Ska lidhje, ropë ti, min tafër me shumë. A, se ke teze. Teze e ke Mondën, më ti. A, ke thënë tezja, o mashtrus.
Se pas ke ti se ti? Po do fla, po bëj shaka mi se jam filma punë, po çat e di çat e bash. A shtesi ajo ta ajo që vjen. Po po do flasim për punën. Ajo ajo kemi punë, punë. Ajo kemi punë. Ajo e kaj. Jo jo, o zogo, dëgjoj tani për ti shakave të bëhemi serioz. Ti ke me vërtet ke një grup të gatshëm, i cili është pun pun natë ditë që të shohim pak së dritë. Po ti ke biznes familjar zogu. Prandaj ty të bën më të veçantë kjo gjë. E do na thotë horoskopi kësot apo? Gjithë përfshirja është e rëndësishme dhe me këto fjalë mbreslën se shkojmë tek dashi. Se mendoja unë që ajo gruaja që vinte ishte kjo Teze Luçi. Nuk shumë, është, Teze Luçi është në Durrës. E më mirë. Bravo, shtezja po, muzeumi të shmorëve. Ti të rogash, a këpëto dhe thash e ke parasysh veti. Pra dashi, do të shkojmë pa unë bërko tek dashi. Ja han, 5.000 lek bilet për të kërë 5.000 lek. Ja han kekun monda. A, oke, okay, monda. Pra dashi. Monda vagabonda. Ajde, Raimonda, pra dashi, gjatë kësa jave do bëni qëfar të keni në dorë për të ndryshuar rutinën në jetën tuaj në qift dhe me pak mund do t'ja dilni. Për fatin tuaj, partneri do t'jetë në humor dhe do t'na e plëtsoj dëshirat, beqare do kenë përveç se mundësitot për aventura kalimtare edhe do t'përfitojnë pa fundësisht prej tyre. Financat nuk kanë për qënë shumë të mira, këshu që mos kryeni shpenzime të pa logaritur, a thot, në mënyrë që në fund pra të mbesi me gisht në goj. Pra gishtin goj kur, kjo është fabula jetë. O zog! Pra, do të shkojmë tek demi. Po. Pritet një javë problematike për të gjithë ato që janë të dashuruar, thot demi. Qa kishte dashi njërë mëse e ka... Si se dëgjova dashin unë? Po ti ishe minjen ke muat e puna. Dëgjo këtu dashi, dashi. Lërë, lërë, se si mi të e thënë dy e pa hajtë, bëhet që anë. Ja, demi, demi, e di gjuna ta që janë demi, që të ka? Një javë problematike do tjetë kjo për të gjithë ato që janë të dashuruar, thot në shumë momente do të keni debate të vazhdushme me partnerin dhe nuk do të hapë një rrugë për asë gjithë, thot beqartë nga ana tjetër do tjenë më me fatë për të gjithër dashurin, pa bërë edhe në impërpjekjet madhe, bugjeti nuk do tjetë i keqë, me gjithë atë mos ndërmerni shumë shpenzime, sepse mund të haseni me vështirësi, thot. Shëndeti nuk do të ketë probleme serioze, për vapa dhe lodhja do të bëjnë të vetën. Mardhënja me familjarët të tjetë e në kërë. E, ato që e parashikun këtë java, e din që këtë javë bishi, se e ka fut kot me vapëm, do me thënë. Shi do ketë, shi. Horoskopi zban. Shi do ketë, si paso një sinoptikanve, pritet një fundjavë dhe ditë me shi. Pra, binjakët. Këtë javë më në fund do të arrini të zgjidhni nga disa problemet më të mëdha që keni patur në çift dhe pas të entes do të ndihemi më të qetë. Do të shtoni edhe dozat e humorit, thot, në binjakët e? Financia... Po, binjakët. Binjakët vetëm po shtun dozat e depresionit se të humorit vështirë e kanë. Do të shtojnë humorin, pritet për të shtë, pra, nga presioni, pritet, nga depresioni, nga depresioni, binjaku do të kaloj tek humori. Ndërko, shëndeti mund të ketë her pas here momente delikate, thot, kujdes më shumë, pra, sepse vuani nga sponti lartroz ose koliti, pra, binjakët kanë probleme me kolitin, me jashtë shqitje, ndalin jashtë njën, 2-3 dit janë kaps. Kush, kush? Binjakët është pak kaps puqi. Ka probleme me kolitin, me jashtë shqitje. Okej, okay. Se është too much morning. Jeta familjare harmonike. Shkojmë te gaforja. Jeta në qif do tjetë e mrekullushme gjatë... Oh, sa mje, për gjatë gjithë ditëve të kësa jave. Do të qëndroni më tepër në shoqërinë e partnerit tuaj dhe bashkëpunimi jonë do të forcohet, thotë. Personi që do të keni në krah do t'ju përshtatet, inshallah. Nuk jam unë, nuk jam unë. Financat nuk do t'jenë aq të mira besi sa ne do dëshironim, por me pak kujdes mund t'ja dalin ban. Me lekët pra gaforja do t'jetë pak dobët këtë javë, sepse realisht ka bërë. Bëm gati pak këngën ki, non lavora, non fala more. Non fala more. O besi, o besi, mos mbaj një dietë strikte sepse do pendohesh shtej mase. Unë e disa dietë ma e për ja? O bes, di gjo këtu, jeta familjare do të vazhdoj të mbetet e qëndrushme dhe papër. Ne ga forja kemi rënë shumë mirë nga pa, dhe. Me finansat, s'pas kemi rënë mirë, s'më përgjë. Me lekun, jo. Se jemi mirë. Shumë kontradiktor kjo horoskopi, për mentimin. A, tu? Pa.
Nuk ti besoj. Ti e bën vetë horoskopin për ta bërë. Bën normal, shumë. Ka më mirë se ta bësh vetë horoskopin. Pra, Luani, kalojmë tek Luani. Këtë javë do të hedhim hapa shumë të rëndësishme për jetën tonë në qi dhe do të na duket sikur kemi rili. Shkem tek Virgjëresha patjetër. Këtë javë do të kaloni. Këtë javë do të kaloni momente fantastike, hajti shala o Dajan. Amin. Do të jeni të dy kure shtarë, thot, pra ndaj do të jeni të gatshëm të kaloni edhe eksperienca të reja. Po kujt ta dëgjoj eksperienca, çfarë eksperiencash? Të reja. Do kesh eksperienca të reja me partnerin. Hajti shala. Oh. Beqarët duhet të tregohen sa më të arsyeshëm, sepse për ndryshe mund të hedhin hapa të gabuara. Me financat, Dajana, nuk duhet as të luash, as të rrezikosh se ke dolën me brim shumë. E kam. E kam. Po hiqe pra brimën. Pa tash i robi të rishpi si pas teje. Nuk e brimën. O, Dajan, ki kujdes pak me shëndetin, do t'je delikat, thot, je pak e ndjeshme dhe mund të prekeni nga një virus që do të qarkulloj këto kohë. Qyqja mos kap gripi, gruje, ki kujdes. Njerë të afuta duaj në prisë, bafja për sigurisë, asë gjësë do të ndjeheni krenar edhe për shkak të përgëzimeve që do merrni nga shefat. Qyqja, bismilajtish. Amin, amin. Në familje do të kesh, pra, puna njëna ka rënë kryesorja mirë, do kesh përgëzime nga shefat, për flite dhe rritje roge dashnia. Aha, këtë e sa jove vetë, me gjitha të më përqeu si ndëryrje. Faleminderit. Dhe gjo puqi, shkoj me njerë tek peshorja. Shkoj. Do të kritikoni gjatë gjithë kohës partnerin tua gjatë kësa jave, por a i do të tregojt shumë i duruar. Se mos ka pun tjetë peshorja, veç kritikon, mos ka një opcion tjetë. Do t'i pranoj edhe të metat, thot, për financat nuk duhet të shqetsoni as pak, sepse gjdo gjë do t'eci masë njeri. Ja, shef tani, si si më ka rënë, më tra tani, Virgjëresha më ka rënë me financat, pra një dorë me brim, le themi, ndërsa peshorja i pas ka mirë, tani. Këtë të besosh. Unë thëmë këtheu pak, e jërme shoh pak këmë dhe këtheu më brapsh. Më ti me këtë këthime të brapsh. Pa ja përse, aty i kupto, aty le të zohet të horoskopi. Po pse, pse, e mundon sotu se zohet. Ty finansa do t'i kesh plot, na. Sa dush, shumë bukur. Po, ja, full, full do t'i kesh të, ja. Pra, qahar, ku, zot. Pra, shikoj dhej në 1500 euro. Mi e bole rafe veten, ulemi. Zogu, a i të je fatë. Zogu, njëherë, harku yt, për... Zogu, vlesa 1 milion dolar, pa. Po me që ti e ullë edhe 100 euro, bere i qabës. Do të shkoj me njëherë nga 100 euro, stek briciapi, do të aforcojmë edhe më shumë lidhje në qift. Briciapi, nga peshorja në briciap? Po jo me që i thash. Këthe me shpirt ke akrepi, kesh i gjetarin, ata që nga fundi i kap një nivel hormonal që... Peshore nga krepi, na e thashon me. Jo, peshore dhe nuk e the deri në fund se të ndërhyva unë. Okej, shkojmë tek shigjetari, pra. O zoga, po thuja akrepin më burqa. A, akrepi, po, po. Tregoni të kujdesshëm gjatë gjithë kësa jave, juve që jeni në një lidhje, sepse në një moment apo tjetër situata mund të na dali jashtë kontrolit, në planin financiar ndikimi yjeve do të jetë negativ dhe do të shpenzosh pa fund, pa bërë llogari dhe shumë shpejt do të mbetesh pa parë në duar. Shëndeti nuk pritet të ketë probleme, shumë rreiken. Ndërkohë, shigjetari, do të keni ndryshime rrënjësore gjatë gjithë kësaj jave në jetën tuaj private. Do të sqaroni hatërmbetje dhe do të ndiheni shumë më të qetë. Në planin financiar do të jetë një javë me shumë fat, thot, në punë do të përshtateni shpejt me detyrat e reja dhe do të arrini të kapni majën e suksesit. Shkojmë tek briciapi, do të forconi edhe më shumë lidhje në qift gjatë kësa jave dhe do të ndjeni gati. I shkurtove pak, e zoga kështë rrugës me lezet, filma dhe punë. A shvon me punën, me orën. Jepi, zoga. Ndërka, është momenti për të kaluar gjatë e gjërë tek ujori, do të themi të plot ujorin, sa shu është një muabet. Si është muabet, i zogu? Është një muabet. Rak, tak, zemra mboni, kurun të tërë. O zogu, për me di që ty të e pas ke ndruar me ujorin? Dëgjo puqi, neve si thona saj sot s'ke garanci të fëmija jot, të buri që ken kra prej shumë vitesh. E që do me thëm kjo të ashi? Por s'ka, pa kotë me javeshu në man, ako mos më sut me juve, me mua ujori. O zoga, kush qën ka ujori, zog? Qa mua i bje njerë? Kujti unë? Mi që e dike shpirt, fund janari, fillim shkurte. A, pa, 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 do flasim. Pra, ujori, shpenzimet e më dha që kini menduar të kërën e blokë të shmangni, thot? Kë kime ujori, zemra vogër? Po vdekë shas një s'kam po du me bëbuj koto jeta, a kupton?
Shëndeti do jetë më delikat nga se e prisni, thot pa u acaruar me pengesat më të vogla, do ta humbin për qëndrimin, ambienti familjar për qëndrimi, apo shkunde, si ishte? Ambienti falimderit. Shkojmë tek peshqit! Dhe për ta mbyllur me peshqit këtë javë më në fund, do e kuptoni se ai që keni në krah nuk bën për juve. Po. Pra, do të kemi zgjidhje. Po, sa horoskopi i shkurtër. Nuk keni as ide nga sa keni në krah, nuk bën për ju. Pik. Shumë bukur, nuk bën me vërtet. Dhe kush ishte peshku? Në fakt Dajana gjithçka do varet. Di që peshqit dhe virgjëresha janë një ndër çiftet më Më çfarë? Të mira. Ekstravagante. Oh? Po, shkon shumë peshqit me virgjëreshën. E lam pra tek peshqit, shëndeti mund të ketë ndonjë shqetësim të vogël. Pini ndonjë hapje, thot, pra në asnjë mënyrë nuk duhet ta teprojmë me pilula. Në punë ambicia do ju bëjë të qëndroni. Shiko, mund të pini edhe hapje kështu për ta ruajtur veten, a kupton? Nuk ka ndonjë gjë. Më mirë që të marrni masat. Jo, tani u kujtova se sot jam. Domethënë se ti as më ndër. Mirë Zoga. Për shëndetit të gjithë bamirësit, thuaj që do shifesh me ne nesër. Do të shifemi sërish nesër. Vazhdoni që ndroni në shoqërinë e Dajanës. Dhe duhet nga unë Hermesi mos harroni të bëni pjesë të Instagramit, të follow me Hermesi. Po neve sa thua tonën? Gjithashtu. Ore e mamore nga po prit. Po normal pra. Pra, mos harroni të bëni pjesë e përditshmërisë në Instagramet tona në Hermes Nikaj Dajana Vispo Shabani, por edhe besimin me tani që ka patur ditëlindjen aman këtij besi çeni çik follow shpejt tash. I ke parë çik ato videot e mia? Tash jo ti shof. Tash i shifi se do a shastisesh. Me vërtej lukse? Uff, na më pyti lukse. Publicitet.